800 do t'i paguajnë pra me 80.000 lek të vjetra, po themun, ndërsa 400 kW e tjerë, po e marë 5, më faktë është dhe më shumë plus të vëshën, shumë zoe 400 her 5, pra po thuaj se plus 200.000. Po ta thjeshtëzuar për shikuesit. Fatura do të rritet në mënyrë aq të ndjeshme, sa unë nuk e di si do përballohet, sepse ne duhet ta mbulojmë vetë. Pra politika e deri tanishme është që gjithçka është kaluar tek konsumatori, pra jemi ne që do përballojmë ndryshimin e çmimit, pavarësisht se ky ndryshim çmimi është vetëm për 30% të sasisë që ne na duhet, se 70 ne e prodhojmë vetë. Do nuk e di pse do prekemi kaq shumë në këto vlera. Dhe ndryshe nga çfarë po ndodh praktikisht në Europë, fatura po shkon prapë te konsumatori. Në Evropë ka hyrë paraja cash, pra një nga politikat që kanë ndjekur në përgjithësi edhe Kosova vet, dhe bëhet kompensim direkt në llogaritë bankare të çdo familje, të çdo konsumatorit, konsumatori. Dhe ata e marrin cash. Kryeministri angleze tha unë do nga 2500 pound nga 3500, 1000 pound do t'i kalonte konsumatorit. Gjermania ka kaluar 300, 400, Austria po ashtu, Kosova po ashtu. Pra është një ndim direkte që të mos e ndjej xhepi i konsumatorit këtë krizë që pllakosi papritur.